Teleshikues të Balkan Web, përshëndetje. Unë jam Erion Skëndaj dhe si çdo javë takojmë së bashku në këndin tonë të intervistës për të folur për temat aktualitetit. Ato që na shqetësojnë në të përditshmen tonë. Ato që shqetësojnë në të përditshmen e popullatës. Ne do të flasim sot për duhanin, po jo thjesht për dëmet e duhanit sepse është folur gjatë, por për ndryshimet ligjore që po i bëjnë ligjit kundër duhanit. Ka disa muaj që këti ligji po i bëhen disa mendime, të cilat janë në fazë akoma idesh, por që po përpunohen në Ministrinë e Linjës, që është Ministria e Shëndetësisë. Dhe si do të ndryshoj ligji për duhanin, një ligj i kontestuar, një ligj që ka pas një problematik, një ligj që u pa në një moment që u duk si kur u vu në binar, si sot populli, pra u vu në jetë, por pastaj u kuptua që funksionon dhe vetëm në Tiranë dhe në përrethe jo si duhet, e pranuar dhe nga vetë Ministria e Shëndetësisë. Unë këto sot do t'i bisedoj me një nga ekspertët më të njohur të duhanit në vendin tonë, Roland Shuperka. Zoti Shuperka, përshëndetje dhe të falenderoj që jeni me mua në studio për së dyti për të folur për këtë temë të rëndësishme. Zoti Shuperka, sa persona preken nga ligji për duhanin? Preket një numër shumë i madh i popullsisë, rreth 780.000 qytetarë që janë përdorues duhani. Që do të thotë nga 2.800.000 llogarit që një 50.000 nga këta grup moshat e reja kanë ikur jashtë, po? Këto vitet e fundit, pra që është një numër i konsiderueshëm dhe njëkohësisht nga ky ligj preken edhe shumë bizneset. Edhe bizneset. Bizneset, pse thonë bizneset? Dhe nga ndryshime ligjore, nga disa gjëra që kërkohen të bëhen, preken edhe bizneset që janë në shërbime, kafe, po, dhe restorante dhe gjithçka tjetër. Ato atakojnë, po, për shkak të ligjit. Një sekondë, edhe problem tjetër është që preket edhe tregtia e rregullt dhe jepet një ndihmë së madhe tregtisë palishme, duke vendosur dhe një grup në buxhetin e shtetit. Ti marri pra, me radhë, atëherë, për ta kuptuar dhe publiku, ju vazhdoni të keni informacion për duhanin, ju keni një vit, një karierë shumë gjatë në Institutin e Shëndetit Publik. Aktualisht ju nuk jeni më në Institutin e Shëndetit Publik. Ju jeni pjesë e tryezës? Para një viti, po? Kërkoshin të bëshin këto ndryshime ligjore nga Ministria e Shëndetësisë, pra ka një vit, të propozuara nga Inspektorati i Shëndetit. Dhe Inspektorati i Shëndetit kishte bërë një propozim, draft propozim, të cilat edhe në mirëkuptim dhe me Ministrin e Shëndetësisë dhe unë e kam kontestuar, dhe në marrëdhënie korrekte sugjerimesh dhe u hoq për një vit. Mbas një viti na lajmërojnë dhe mua, është vërteta, unë do ta falenderoj ministrin që kam qenë pjesë e grupit më të ngushtë të punës për draft ligjin. Po? Por mbas andaj nuk mund të bëja dakord me këto ndryshime ligjore, të cilat bazohen në tre shtylla: shkatrojnë shëndetin publik, e para, e dyta japin ndihmës tregtisë palishme dhe godasin financat e shtetit, dhe ndihmojnë vetëm korrupsionin. Pse? Ti marrin para. Nga e para u troqën që kërkoheshin të bëheshin licencime të pikave të shitjes për produktet e duanit që të shiteshin vetëm me licencim. Por këto licencim nuk do ndodhin në për zonat rurale, në për kioska nuk do ngrishin dot. Ata që janë marrë deri më sot me tregtin e biznesit të vogël do vazhdoshin. Pra ishte një humbje madhe dhe me të drejtë Ministria e Shëndetësisë u tërheq. Pra ju po thoni që ministria është tërhequr nga kioskat e dedikuara? Nga, po, janë hequr, do të them që nuk do ketë, do të them, licencim të kioskave të pikave shitjes duan. Nga kjo është tërhequr. E sigurt? E sigurt. Sepse pati shumë tinaj, debate. Kjo është e sigurt, është tërhequr. Pra do të ketë shitje si sot. Ndërsa, tani, kërkojnë të bëhen disa ndryshime ligjore, të cilat të ndryshime ligjore nuk i ndihmojnë politikat e kontrollit të duanit. Kush janë këto? E pare punës, në të gjitha drejtimet, të gjitha llojet e duaneve, hyjnë të gjitha të përgjithshme.
Sot ka orë koha që ndahen duanet tradicionale, po? Shishat më vete, elektronikët më vete, produktet e çemçakizit më vete, pra se cila ka vendin e vetë. Po? Sepse çdo ditë shkenca, çdo ditë studime, dhe vetë bëshenje një tjetër, po kalojnë atë që po bëjnë studime shkencore dhe po fillojnë, po i kategorizojnë. Po? Në këtë draft vendosen dhe cigaret elektronike, edhe shishat, dhe duanet e zakonshëm trajtojnë në një pozicion. Pra ndalimi këtyre dhe duke rritur, do të thënë çmimet, do të thënë të gjitha produkteve. Aksiza, gjithçka. Të gjitha. Atëherë ndodh një gjë. Në rrugët e Tiranës shiten cigare me 20 cigare me 500 lekë të vjetra. 500 lekë të vjetra, 20 cigare. Ti mirë bën, edhe është politikë shumë e mirë që duhet të rritë çmimet e cigareve, akcizave, që të jenë sa më të shtrenjta, edhe që njerëzit me taro të pakta të kenë mundësi që të blejnë më pak ose të largohen pjesë duan, njëkohësisht dhe për adoleshentët, nxënësit e shkollës. Ndërsa kur ti rrit çmimet e bizneseve të rregullta të ndeshme, dhe kur ti shet produkte të pakontrolluara dhe pa certifikuara tregti e palishme, atë ti shkakton grop në buxhet të shtetit. Ti, ligjin e për duanin, e ke shumë të sakt që nuk lejohet të shesësh cigare të apura. Ty nuk të lejohet të shesësh paketa të apura cigaresh. Atëherë, pse nuk i penalizon? Pse nuk i ndihmon? Pra ti, je në gjendje, nuk e zbaton këtë ligj, nuk do ta zbatosh, për shumë arsye, ti si institucion ligj kërkus, dhe atëherë në këto rrethana ti kërkon të bësh ndryshim. Po ndryshimi i propozuar që ti nuk je dakord, cili është përveç të parës që tham që u hoq? E para është një gjë që tregtia e palishme e produkteve duanit po lulëzon në Shqipëri. Buxheti i shtetit ka një dëm ekonomik 60-70 milion euro çdo vit. Nga këta që i mbushin vetë në produkt? Ore nga tregtia e palishme. Po shteti, më fal, shteti duhet të marrë masa për të kondruar tregtinë e palishme. Unë jam taksa pagus dhe them 70 milion euro mbet shteti në vit nga tregtia e palishme. Po si? Këtë, më fal, këtë punë ka shteti, ka institucionet e veta. Qartë, po ju të gjitha gjërat dhe ta kërkojë dhe ta ju dini në një konkluzion, nga konkluzioni është në qofse ne konsumojmë 5500 ton duan në vit, ne po çdo ganojmë 3000 ton maksimumi. Ku është ky 2000 tonsh? Pra, në 2000 ton ne humbasim 70 milion euro. E para, këtu ka të bëjë me tregtinë. Pozicioni tjetër po trajtohen cigaret elektronike një lloj me cigaret tradicionale. Nuk janë njësoj të dëmshme? Absolutisht jo. 95% më pak të dëmshme se cigaret e zakonshme janë cigaret elektronike. Shifni Anglinë, parlamentarët anglesë, qeveria angleze, nuk i duan ministrat anglesë qytetarët e vetë, që vetë ndërtojnë politika dhe po kërkojnë për të shtuar dhe kanë vajtur për dorus duani 3 milion vetëm cigare elektronike po i zhvendoset Anglia. Pra ju po thoni që të ecë në këtë drejtim duhet të bëhen politika lehtësuese që njerëzit lënë cigaren dhe të fillojnë me elektronikën? Po. Cigaret elektronike janë cigaret të tilla që mua më ndihmojnë për të lënë duanin. Në Shqipëri, i nderuar zotëri, a dini ju që ka një qendër që mund të ndihmosh i duanprirës për të lënë duanin, se unë nuk di. Unë kam qenë i pajisur nga shteti shqiptar, nga Ministria e Shëndetësisë, me numër telefoni që jep asistencë 1, 2, 3, 5, 10. Pse me 1 dhe me 2 dhe me 3 do bësh? Sot nuk ke pata asistencë për lënë duanin në Shqipëri. Është i vetmi vend ndër vendet më të umbra të botës që ne nuk japim asistencë. Ti, duke mos patur njohurit, niveli shkencor, dihet që unë e kam ngritur dihet për këto dihet shkencore për këtë punë, dhe po themi, haj të hapim debat apër. Të ulim dëmi që shkakton pirja duanit të shëndet. Ju jeni mirë në dini, ne përdorim metadon, për mos të përdore heroin. Pra, ne dim që metadoni është drogë. Shteti e di mirë, bota e di mirë dhe përdorim metadon me qëllim që të marrë një produkt më pak të dëmshëm. Pra reduktimi i dëmit.
ne në vend që të kryojmë lecira për cigaret elektronike, i trajton një loj me shishat edhe një loj me cigaret e zakonshme. Kjo e shtrenton çmimin, kjo e pengon, çfar bën? Çfar duan të bëjnë ligj që ta kuptojnë më qartë? Do me thënë, ti nuk po e zbaton me Parashtrim Tiranës, ligji për ndalimin e duampirës në ambient publike, po përdoret tani nga inspektorati për të dhunuar bizneset. Që do të thotë? Që do të thotë, ka arë një kryinspektorere, që është ekonomist, që kudo vete punon drejtoresh, nuk ka për t'i arë asnjëherë vërdall inspektoratit, se inspektorati edhe në me VKM kërkohet një specialist e shëndet publik. Kanë specialist sa të duan. Vendosin një ekonomiste, që ajo i thot duaj gjoba. Janë dhunuar 60 biznese edhe ditën e 14 ditën e verës. 60 biznese që kanë marrë gjoba. Dhe në shmendani, merë nga Fieri, merë nga Vlora, merë ata inspektorë të vetë, do më thëtë të qëndrorit, edhe vendes gjoba. I thot duaj gjoba. Por ju e keni me të quar apo ja, me... Jo, ja, janë me fakte. Dhe unë do t'i bëj thirrje të gjithë bizneseve që janë gjobitur, të bëjnë padi penale për të gjithë inspektorët, kanë qenë të jashtëligjshëm. Po pse? Ata inspektor kanë ardhur nga Vlora, e supozojmë, inspektor, dhe i ka futur këtu për të bërë inspektime. Ti ke inspektorat në Tiranës. Dhe unë kur kam punuar kryetarit task force-s, vija në një rreth, unë nuk vija të penalizoja në përlokale, po vija do takoja inspektoratin e rrethit. Sepse me këta do vesh të punosh. Inspektorti në Vlorë, i nderuar, ti nuk ve as i gjobë gjithë vitin, dhe vjen këtu ve fsherozi vetëm nga dritarë ve gjobë dhe qëmë në postë. Që është kjo? Tërë shtet gjobës do bëjnë. Që do të bëjë ligjin e duanit? Kjo ka një arsyet vetëme. Kryo një tronditet madhe që nesër të vinë të ardhurët. Kështu u bë korrupsioni parë. Një krye inspektori parë me 291 gjoba. Kjo rrugë po vazhdon. Bizneset të gjithë gjobat që janë marrë janë të paligjshme. Po pse nuk janë vendose... të paligjshme? Po them, jo do... pa të na sqaruar. Pse është e paligjshme një gjobë që është vendosur ditën e verës? Ti nuk ke të drejtë që të vish një inspektorat ose inspektoratin tënd të zyrës, sepse kam grupin inspektorat qendror. Këta janë inspektora për të monitoruar zbatim ligji dhe për të ndërtuar metodika. Këta nuk janë inspektor tereni. Tirana ka inspektoratin e vetë. Po ndoshta nuk ka besim. Jo, absolut, një minut, iqe, shkarkoj. Shkarkoj, vla, që ose s'ke besim. Denoncoj, shkarkoj, dënoj. Ti nuk ke të drejtë, unë jam kryinspektor Tirane dhe ti të vesh të veprosh në mënyrë të tillë me inspektorat e rrethëve dhe kryinspektorët e rrethëve, që po dërgojnë inspektorët e këtu në këtë lloj forme, është e jashtëligjshme dhe ata do shkarkohen. Do të thënë me të drejtë. Rëmujra të tilla nuk mund bësh. Ti nuk mund të tallesh edhe me bizneset, edhe me qytetarët, edhe me të tjerë. Në këto rrethana janë të jashtëligjshme, sepse ti si inspektorat qendror, unë jam punoj në inspektorat qendror për një moment, nuk kam të drejtë të vendos gjobë. Të gjithë bizneset duhet të kërkojnë ku e keni urdhrin e kontrollit nga kryeinspektori i Tiranës. Urdhër kontroll. Pse do vishtim të kontrollosh mua? Atëherë kryeinspektori ka një metodik pune. Tjetra, nuk ke pse të dalësh tinës. Fsherozi. Nuk ke pse të dalësh ditë verë, dil në media, të nderuar biznese, qytetar, mos shkelni ligjin, po ju paralajmërojmë që në Finland da do dalim. Ç'është kjo? Po ti paralajmërosh? Do fa, ka një gjë tjetër. Jo, po ti paralajmërosh nuk pi njerëj. Nuk e shkel njerëj ligjin. Pikrisht ditë. Atëherë, jo për atë ditë. Për atë ditë dhe për tjerë. Ti dil njofto. Inspektorati qendror po shef që ka filluar çrregullimin e zbatimit të ligjit. Që nga data nesme do fillojmë, nuk do tolerojmë asnjë lloj biznesi. Ti lajmëroj. Sa biznese janë penalizuar? Janë vetëm 60 gjoba. 60 vetëm tjera? Janë të gjitha të kontrolishme. Do të thënë çfarë shumash? Së paku mua nga 3 milion. 3 milion. 3 milion të vjetra. Ata çfarë të them?
do më thënë në këtë drejtim, kjo është pandesh. 180 milion lek vetëm në ditë në verës. Dil 20 ditë në verës, të tjera të jam vendosur një 20, para në lejmëroj. Ti kërkon zbatim ligje, para në lejmëroj. Dhe në këtë drejtim, shiko, këta inspektore që po vinë vend gjoba në rethe, s'ka vena si gjobë në rethe në tyre. Edhe vinë këtu, për këtë punë, nuk po flasë për të tjerët, sepse fjalë të tjera ka. Këto fjalë ja ke thënë ministres, sepse është e dyta herë që të intervistoj tani në një harë kohor të shkurëtër, dhe pak më parë thej që më kam qëtë të staf i ngushti ministres. Pse nuk ja ke thënë ministres gjitha? Problemi është i tillë. Inspektorati, kërë inspektori është vendosur tani, dhe po merët me këtë punë. Unë përsëri ja them dhe ministres dhe kryeministres, me këta njerës të pahaft, jo profesional, nuk mund të bësh. Duani mund të duket e letë ligji duanit e kontrolit duanit. Duanit i deltymi, me duanit nuk mund të abuzosh dhëtë. Edhe inspektorët e rrethe që po kërkojnë, këto janë fjalë që i flasin bizneset dhe qytetarët që unë i kam thënë drejtoni në organet kompetente i denonconi kush ju kërkon në rrush shfete një tjetë. Realisht të Tiran ka patur një zbatushmëri të mirë të ligjit duanit. Nuk duhet që ti bëjmë bandë këtë punë. Dhe do më thëmë, ka një ecuri të mirë dhe Tirana ka patur ecuri të mirë. E thashe në hyrje këtë? Ti jemi të ndërgjeshëm. E thashe pak më parë në hyrje. U vurare edhe në tjetër, edhe në Kukës. Do më thëmë, kishte zbatushmëri të mirë të ligjit duanit. Isha para disa ditë që dhe pashë. Do më thëmë, jam disa kjerë, po nuk do të dhunojmë bizneset. Përse dhunojmë? Për korupcion? Dili apër, thuaj. Dili, para lajmëroj, për të mbrojtu shëndetin publik. Dhe, përsaj përket cigareve elektronike, duhet në ndjekur politika për produkt më pak të dëmshë, ashtu si që përdoret metadoni. Po përdoret cigare elektronike për të lëndu anin dhe nuk t'i epsë së mund të shpëri kancerin e mushkrive. A e di sa kanceri kemi. Edhe vdekshmëria të kancerit të Shqipëri është të shifrat më të larta, 70%. Evropa e zhvilluar e ka 20%, ka dhe vendet tjere që kam 50-50%, ne kemi 70%. Nga ka dalë kështë shifrë? Ku po e qonë e studimi, shifi, yri dhe në faqen e studimit të kancerë. Atere, vdekshmëria, incidenca. Po, incidenca. Po, atere një gjëtjetë, kryo këto letësire, kryo këto mundësi. Pse, cigare elektronike thoni që është më pak e dëmshë? 95% më pak e dëmshë, vetëm që lironë, nuk, do thënë, cigare e zakonshme digjet në 780 gradë. Atje ku del ajo. Cigare elektronike në 300 gradë është me ngroje. Dhe me ngroje nuk shpërben kimikatet e dëmshme kancerogene që janë 20 ca, 23, të këto produkte. Këtu ka vetëm nikotin, këtu nuk ka katran. Katrani është që shkakton kanceri mushkrive që po bën kërdi në vendin tonë. Atere, nuk ka monoksid karboni, më falim minutë, nga tre element, ka vetëm qliron nikotin. Nuk ka asë monoksid karboni, asë katran. Nese vetë nikotina është e dëmshme? Edhe njërë tjetër. Qliron nikotin, ne nuk themi që janë të pa dëmshme. Êshtë 5% e dëmshme, 95% më pak e dëmshme se cigaret e zakonshme. E kam të qartë. Tani, ju e shqiptim, pse kompanit që po prodhojnë këto cigare elektronike, po shkonë cigareja duani tradicional, do shkoj drejt fundit. Nuk mundet bota e zhvilluar të pranoj këtë ritëm. Shifeni në vendet më të zhvilluar. Po stëllë industria tradicionale... Ministris, është e cilësur një temë. Para një jave ka përfunduar dhe është firmosur ligji anti-duan në Macedoni. I aprovuar dhe nga bashkimi Europian, dhe gjitha, ka bërë një ligj elegant në shërbim të qytetarve. Atere, merë një shifrë, si që ka bërë ligjin Macedonia, nuk po flasë për Anglin, që po merët, do më thënë, me këtë, sepse hajde është një shkallë dhe disa shkallë shumë merë më lartë Anglia. Qëllimi është një gjë, mos dëmto qytetarë të tu. Kryo, si që është bërë me metadoni, si që bërë me tjërë, jepim më pak, do më thënë, së mund të shmëri.
E kuptoj. E supozojmë për një moment, juve, unë nuk e lërë do duanin. Do më thoni ju, o lërë of this, nuk e lërë do të. Eshtë një ves, ka nikotinë e intelë që unë nuk për lërë do të. Atere, juve, si Ministri Shëndësie, du të përjepni një produkt, një alternativ tjetër. Dhe këto janë alternativat e reja. Edhe lishmëria du të bërë në ecurin që kanë produktet alternative të reja në këtë drejtim. Eshtë më pak i dëmshëm. Pse ta gënjejmë këtë qytetar? Nuk për ndimojmë. Së paku në punën ti me 20 ca vjeçare, nuk i kemi arë në ndim qytetarve duan pyrës dhe shqiptarë që ti ndimojmë. Atëherë për ta kuptuar teleshikuesit, çfarë të reje do të sjell ligji i ri, ose më sakt, amendimet në ligjin për duanin? Ose më sakt, çfarë është propozuar, pavarësisht se ju i kontestoni? Ai është një ligj, kanë kërkuar me fjalë që të ndryhet, po? Pas gjobës së tretë, po? Të një biznesi, të mbyllin dhe lokalin. Këto janë vetëm forcime për korrupsion. Pra e thoni, gjoba e parë 3 milion, e dytë e 3 milion, e treta 3 milion, një biznes, po të marrin 3 gjoba, nga 3 milion, 9 milion mërë fundë. Asë njëri nuk e ka thyrën, por e të më nëzirë një rasë ministre e shëndësisë, më nëzirë një gjobë, që një biznes ka marrë 2 gjobë, që edhe i ka paguar. Po, ka paguar në dorë, po. Janë eqër. Atere. Janë eqër me drejta, pa drejta. Kërë një minutë, ku ka pa të drejtë, në qovë se ti eqë i gjobë do më dënosh mua, si inspektor, sepse unë e ka vendosë me pa të drejtë. Erion, puna e inspektoriateve tek ne le për dëshiruar. Unë kur isha kryetar të asforce, nuk i mbajer dokumentën dhe tre kopje, i mbajer në katër. Që të katër i mbajer dhe në shpintime. Që një di do vinë do të më kontrolojnë. Asë më kontrolojnë njëri, asë më bërë njëri. Asë tjetërin së kanë kontrolojnë, asë tjetërin. Pra ti mua me jep një i post të lartë kërë inspektorë, po du të di dhe unë që mbasi vitë, dy vitë do kalojnë një kontrol. Me qëllim që mos të abuzoj. Ju e dini, generali këput një kokërmoll, ushtria rafshon të gjithë. Atëherë në këtë drejtim, duhem vepruar ma me kujdes. Dhe përsa i përket lishmëris, pse kërkojnë të ndryshojt ligjë? Me falë, këto ndryshime ligjor. Këta nuk kanë zbatuar ligjë në 2013-ës, para lajmërimit shëndetësore me figura. Del një ministër, po, do të abejmë këtë vit, do të abejmë këtë vit, edhe në 2020-ën ne nuk do të kemi këtë ligjë. Atere, ti bën ligje në parlament, ose po ndodhë një gjithë tjetër për... E keni fjallën... Për reklamat edhe... E keni fjallën për këto? Po. Ata e keni fjallën për këto imazhet që duhet jenë në gjdo... Po, në mars të 2013-ës, Parlamenti Shqiptar ka votuar. Për çfarë? Për këto që po themë? Po, këto duhet të filloshin, të vendoseshin në... Këto janë shenjat që pasojat e... Po. Pasojat e duanit në mushkëri. Këto paralajmërojnë qytetartë. Po. Mua si duanpirës, që juve pini duan, por mos haroni se do të shkaktoj dhe këto sëmundje. Këto fotografi tronditse. E kuptoj. Me këto fotografi tronditse i shofun, i shefë mija i, i shofi dhe të tjertë, dhe i bje numri i pires e duanit. Kur është marrë vendimi? Në 2013-ën. Kur do rëndë në mars ka yrë në fuqi. Në mars. Kur duhet të, si pas përëntimit, do më thënë... Beqaj, ka qënë atërë. Po, në mars duhet të bej, do më thënë, unë bej vendimi, komiteti ndër sektorial, po, duhet të analizoj të mlidhej, dhe duhet të cakton të një datë, në basë dy vitesh, që këto të dilin, me qëllim që industria të pregatitet, se këshu është edhe orientimi bashkimit e Europian. Tani, në 2013, 2015, në CSUB? Jo, 2015. Po? Se janë berë asot. Nuk kanë dalë, nuk ka shkuar urdhëri, akoma nuk janë berë. E kanë aprovuar një vit për para, është pafësi, nuk e kuptoj, është neglijencë. Atere, që janë këta qeveritarë dhe ministra që parlamenti ben ligje voton në shërbim të shëndej publik dhe ti nuk e zbaton? Atere, unë nuk e kuptoj, kush dhëtë
mbaj përgjegjësi dhe kush është organi kompetent që do të thotë, ore ti ministri i shëndetësisë nuk e kryer detyrën, dil jashtë. Atëre në këtë drejtim çfarë presim? Dhe ne kur nuk zbatojmë ligjin, kërkojmë ta ndryshojmë përsëri dhe shkatërrojmë. Dhe ai ligj me mënyrën se si është ndryrur tani, ai është i shkatëruar. Po sa amendime po i bëjnë këtij ligji? Tani po kërkohet një amendim për paralajmërimet, për reklamën dhe promocionin. Që është? Do me thënë që nuk lejohet reklama dhe promocioni produkteve të duanit e tjera. Në televizione, në media, në... Po, këto, dy nene, kur ne ja kemi paraqitur, unë ja kam paraqitur sekretariatit botëror të konventës, i kam dërguar që kemi bërë këtë ligje dhe këto. Dhe më vjen po nga sekretari, më vjen përgjigja, këto dy nene, Zoti Shuperka, jam për të marrë shembull nga shtetet e tjera, sepse me dy paragrafe mbyllet çdo gjë, nuk ekziston e drejtë. Tani çfarë thon? Po janë të paaftë inspektorët, hajde të shtojmë të shkruajmë këtu vërdall, rreth vërdall, shkruaj kot. Për të thënë që ne po punojmë, s'është kjo. Do të bëshin ligj. Bën një ligj sipas orientimit bashkimit evropian, filloi nga fillimi, ngri grup pune, bëhet të gjithë për qenë, jo ta shkatrosh. Ndry këtu, ndry këtu, ndry. Shkatrim ligjin. Më vjen keq që është punuar gjatë në këtë ligj. Edhe ne kemi patur dhe kemi një ligj të mirë. Por të ndryshohet një ligj, se dua unë që të trem bizneset. Dua unë që të trem këto. Shiko. Bërja një ligjin nuk do të shikosh vetën ku e kam unë pjesën e ku do përfitoj unë në këtë ligj. Kjo kam përfunduar. Kjo është një gjendje. Unë këta e kam bërë të ditur, edhe ministrës dhe kërministrës. E kam bërë të ditur në. Po pse i ke nga grupi? Jo, nuk është problemi ti, unë ja kam bërë të ditur. Këto. Qa po, kuptoj, atër, po, ju ullët, Unë jam ndërjeshëm për një gjë tjetër, nuk bje dakord në disa gjëra që po shkatërohet ligji. E kuptoj. Tani, në këto amendime, diskutohet edhe paketa me 10 cigare? Po. Do me thënë, çfarë duan të bëjnë? Kjo realisht, me paketë me 10 cigare, unë jam normal. Dhe ekziston dhe duhet bërë. Sepse, pra ju jeni për paketën me 10 cigare? Ma fal, me 10 cigare, le të bëhet. Me qëllim që të pijet sa më pak cigare. Por, ti nuk mund të bësh paketën me 10 cigare, sepse ti ke tregtinë e paligjshme në shesh me 500 lekë të vjetra. Pra, dhe paketa 10 cigare, dhe paketet e tjera, ti qonë tregtinë e paligjshme. Kujtoj, për ka një kundër fakt që përdoret nga ata skeptikët, edhe në Europë bëhet ky debati. Në qoftë se ti e bën me 10 cigare, i jep mundësi të pije edhe një njerëz që ka pak lekë. Po, dhe në botë gjithmonë më shumë po shtohet ideja që të bëhet më e madhe, domethënë paketat të ketë më shumë cigare me argumentin që kushtojnë më shumë. Që kushtojnë më shumë. Kjo është logjik. Këtu janë të prapë gjërat. Por këtu është e përmbysur. Por në çfarë vendi të botës mund të ketë? Do të thënë, çdo kush në botë do habitet që me 40 cent ti të blesh 20 cigare. Rregullohet tregtin e paligjshëm. Mos na umbisni. Se ka shumë cigare shite në rrugë, sa të bëjnë grop. Ok, unë jam dakord me argumentimin që si e shtroni ju që thoni që në Shqipëri konsumohet kaq ton, po, dhe kemi po kaq firo. Ore, një minut tani. Ne po çdo ganojmë, po, më pak se 3000 ton. Konsumohet 5500 ton. Është sigurt që konsumohet? E sigurt. Pra vetëm nga akciza dhe nga të vësheja dhe taksin, por ne humbasim 7 milion euro çdo vit. Këto 7 milion është i bërë çerdhe, është i bërë kopsht, po do ishte i rritur rrogat, do ishte i rritur pensionet, do ishte i bërë, do më thënë, në banesa sociale. Po më kjo është 1/3 e cigare, ku shkon? Se di unë, atë ka organe kompetente. Po, unë ta kam bërë edhe një pyetje. Këtë të njëjtën pyetje do të bëj. Atëherë, për ta kuptuar dhe televizionistit, si e bën ju llogarinë që janë kaq është konsumi? Janë studimet. Janë studimet. Studimet i ka bërë kush? Ka dhe një gjë tjetër. Instituti i Shëndetit Publik. Jo, ka dhe një, domethënë, janë zhdoganuar, një vit janë zhdoganuar 4500 tonë.
4.000 tonë. Në cilin vit? Në vitet e mëparshme, do të thënë para 70 vitesh e një tjetër. Ne kemi rënë 3.000 tonë. Po kemi rënë dhe si popullsi. Kemi rënë dhe si popullsi. Po ti ke rënë si popullsi. Po ti ke shumë turista tuaj që di nga jashtë. Nga ty kam dëgjuar në televizion që ke thënë jemi shteti që kemi turizmin të madh që po na vin me miliona. Jo, atëherë ata nuk po pin. Ata e ka thënë kryeministri, ne kemi. Po mirë, atëherë përçuar fjalën e kryeministrit. Atëherë ata nuk po pin. Dua të jemi një gjetë të ndërjesh. Shiko, tregti e palishme po ndikon negativisht. Atëherë ti më forcon mua që bëj tregti të lishme, ky që s'ka licencë këtu që tregti e palishme. Ka ardhur koha që ne duhet të bëjmë politika për të eliminuar tregtinë e palishme. Kjo tregti e palishme, disha bërë, nuk e mbron shëndetin publik. Të reguloj këtë gjendje, ligji është, pse se regulon këtë? Atëherë ti, në vend po rrit akcizat, taksat e duanit, me qëllim që unë mos pi duan, unë po kthehem këtu. Për një produkt i pa kontrolluar. Sepse i ka bërë dikush BMW, që i ka bërë vetë në shtëpi. Atëherë në të gjitha drejtime, aty nuk dihet se ç'mund të hyjë nesër. Në këto rrethana, ti nuk e mbron shëndetin publik, ti e shkatëron. Dakor? Të gjitha këto, dhe ato masat që kërkohen, edhe në basë të tretët, që është kjo? Që e këto me? Ti shkonë në korupcion. E di pse u shkatëru dhe një farë pjesa e zbatimit ligjë që në Tiranë e zbatëru. Shkatëru bje fjera, sepse u falin gjobat, u oqen gjobat, jo falin, po u oqen. 291 gjobat. E keni denoncuar para... Këtë e kam denoncuar. E kam denoncuar me numër të sakë. Më dhe unë nuk thash as 290, as afro 300. 291 gjoba të equra. Atere, ti forco inspektoratin, mos puno zerë pusin që të penalizosh njerëzit, futja thikën vetës 3 milion, po bej një thirë dili borgjit, dhe vepronë në regë, nuk punon mirë njëri i që, shkarkohet, dënohet, penalizohet, kontrollohet. Në për lokale, në për gjitha, ka kamera kudo, shifë dhe sjellnis e inspektorëve, në rrasë se nuk jetë dakord, por jo të penalizosh. Shiko, e shetsur shumë, se s'du të bëjmë, do thënë në drejtimin e pirës, e duanit dhjetë. Por ka ardhur koha që ne duhet të ndihmojmë qytetarin. Por nuk merr ndihmë njëri si mund të leduanin. Më mëso mua ku të vete. U thoj një, këto duhet të shqetësoj Ministri e Shëndetësisë, jo gjoba. Pra ju po thoni që Ministri e Shëndetësisë nga njëra anë forcon represionin dhe nga ana tjetër nuk është se jep një alternativë. As për cigaret elektronike. Por unë nuk më fal. As me mënyrën të thoj Ministri e Shëndetësisë ke ti duan pirës. Zoti Shuperka që e duan pirës, ke një alternativë që ti mund të ndihmosh për të lënduan. Më thot një në Shqipëri. Ska. Një por një person që të m'japi mua. Një qendër, një person, një institucion. Më thot një. Po si bëhet? Unë shtrohem në spitalin Teresa me sëmundje kardiovaskulare, shpenzoj parate buxhetit të shtetit, taksa paguzve shqiptar dhe dal pi cigare në balkon. Ç'është kjo? Smundja e spokut që vjen nga Duhani është nga... Ma falë, duhet të vete unë të mjekojmë në nënë Tereza në spitalin në të mathe edhe të piduam. Kush do mi api mua ndimët? Di njeri që pëmësojët më thotë. Ne kemi bërë të gjitha këto metodika i kemi marë të gatshme për t'i botuar. Për si interesojt njeri? E kupton? Që nesër të thotë Ministre Shëndetësisë, që nesër në japë të gjithë metodikën se si mund të ngrijet qendra që të ndërtojt, të zgjedi njerëzit vetë, të ti trajnojme, ti bëjnë. Që të keqa, do ndimuar këj qytetarë. E qërtë. Dhe ti e të rashi keqa, në këtë drejtim, ti këtë spe jepë, ti do t'i ndalosh produktin e cigares elektronike. Qesh për pak i demsh. Pse? Reduktimi demit, në sëmundjet jo të transmetushme. Reduktoj demit. Më shkakto sa më pak dem, jep një produkt sa më pak, mos e lejo atë që shetë cigare në rrugë. E kuptoj. Atër, të tjera ndryshime në liqë kemi?
Dhe nuk di tani, jam shkëputur, po do të thënë këto janë. Edhe këto, do të thënë ç'to them, shkruajnë sepse nuk jam të aftë inspektorët, edhe hajde ti shkruajmë edhe një dy herë, ti shkruajmë ti. Ti saktësojmë, ti përmendim, mos prish ligjin. Aha, e kuptoj. Janë janë gjë tjetër. Unë kam bërë ato nene, më vjen keq, konsultoj me OBSH. Konsultoj me ekspertët më të mirë botëror. Në qofë se thot njeri që këto nuk kuptohen dhe nuk e ndër, pse veti inspektor violinista, edhe pse vendosti ekonomist, krye inspektor, pës mund t'i vinë vërdalë ata. E keni akuzuar shumë rëndë krye inspektorën, sot, t'u marrë i nashë. Por e të lutëm shumë, është ekonomiste, nuk është specialiste shëndaj publik. Unë pa ju themi gjatë tjetër. Po meren me këte me duanin edhe i përgëzoj edhe që të merën, mua më intereson se në këtë punë, por e di sa ka shëndeti publik që s'po i vinë do të vërdalë dhe s'kam për t'i ardhë. Dhe t'i lenzojnë një shmërit. Dhe po t'i jetë, ja them dhe unë t'avolin. Ku jeni këtu, që nuk po bene asgjë? Ju jeni larguar nga grupi? Dhe? Jeni larguar? Do me thëmë, tani ka përfunduar draft ligji dhe... Ka përfunduar? Po, do më thënë, do të ketë përfunduar dërkë. Nuk, do më thënë, nuk jam interesuar. Kur ke diquar që do të kaloj... Dhe i gjë tjetër. Kur ke diquar që do të kaloj në parlament? Ja, nuk, do më thënë, jam i stakuar, por kam për endi që do të informoj qytetarët e vanditim, politikë bërësit, me qëllim që të bëjnë gjërat mira. Mos unë butëni, bëni një grupune, serios, ngrijemi, le të konsultohet edhe me materialet e Bashkimit Evropian, të Parlamentit Evropian, që ka, do më thëmë, për duanin. Shifni e keni shumë afër Maqedoninë. Absolutisht ka bërë një ligj para një javë, i freskët, i aprovuar nga Bashkimit Evropian. Ne, kemi të aprovuar. Por e të lutëm, unë po themi gjëtë itë. Pse nuk e zbaton këtë? Po kërkon të tjera ti. Ke 6 vjetër. Po ndoshta ka probleme. Ora, imë, ti ke 6 vjetë, pse nuk e bën këtë punë? Zbën këto ti dhe do t'ju sikosh me gjërë tjerë, bëj këta. Ndalo cigaret e apro, tregtinë e palishme, edhe bëj zvato ligjit. Për frenimin e cigares në moshat e vogla, ka ndryshimin ligjore? Dëgjo, ne... Sepse është një nga probleme më të mëdha, besa. I është kushtuar rëndësi? Një gjeshë, absolutisht nuk e është kushtuar rëndësi. Këtë propozime, mua mi keqë ministre ka besuar të inspektorati, i propozon inspektorati për nuk e di. Pra ndryshimet ligjore për thoni që i propozon inspektorati? I ka propozon inspektorati. Ndryshimet ligjore i ka për. Inspektorati është zbatus, është li zbatus. Nuk është politikë bërës. Këta ja kam bërë të ditur. Këto ja kam bërë të ditur, personalisht. Unë kam, në më thënë, unë ne respektoj Kogertën dhe duhe që të bëjmë të mirën dhe kam besim të punë e saj, por kjo gjendje që është, po shkatërohet totalisht ligji i duanit. Dhe në këtë drejtim, ngri grupune, s'ke pse ngute, përse ngute me vrapë, bëj një ligjë të mirë. Bëj një ligj transparent, bëj një ligj të regull, ti shërbej brezave. Po bëj ndryshim, këte bëj ndryshim, pëse zbe këta ti, parë lajmërim shëndësor. Por e kush do t'i api përgjigje, qytetarëve shqiptarë që ti ke 6 vjetë, e shapërvuar nga parlamentit dhe ti e mba në sirtarë. Ministri parë ose kjo ministrë. Pëse zbe një këte ju, edhe kaloni me tjerë. Por e jepi përgjigje njërë këtu. Nuk e di, mendoj që kam të drejtë. Zoti Shuperka, është gjithmonë kënaqësi të kemi në studio, të falenderoj dhe ndoshta të ngacmova me pak pyetje, por ideja është që të nxirnim atë që është pjesë e tryezës së diskutimit sot, duke qenë se ju jeni i pari dhe i vetmi që keni pranuar të flisni për ndryshimet e duanit, në ligjin për duanin, ndryshimet që impaktojnë direkt 800.000 qytetarë dhe indirekt 3 milion shqiptarë që jetojnë sot Shqipëri. Unë do të falenderoj shumë dhe besoj se do të kemi edhe takime dhe bisedat tjera në studio për ta trajtuar pse jo edhe në drejtimet tjera, sepse jo më kotë ju bëra dhe pyetjen në lidhe me rinin, sepse rinia dhe moshat e vogla gjithmonë më shumë po i shohim me cigare në duar,
fakti që nuk që ka as pjesë e diskutimit të tryezës, mënyrën se si mund parandalohet duhani tek moshat e reja, kjo është vërtet alarmante. Do doja të falenderoja dhe sukses në punën tuaj. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, këto ishin disa nga problematikat më serioze që prekin direkt ligjin për duhanin. Një ligj që ka mbi 10 vite, që është bërë, ribërë, vazhdon të trukohet, nuk mund të them trukim, po të amendohet her pas here me argumentin që të bëhet një ligj më i mirë, ndërkohë që siç tha eksperti, ka shumë pika të ligjit vjetër që nuk janë zbatuar dhe sot e kësaj dite, edhe pas zbatuar pikat e para, kërkohen të bëhen ndryshime të tjera në këtë ligj. Besoj që Ministria e Shëndetësisë dhe shpresoj që Ministria e Shëndetësisë të reagoj pas këtyre deklaratave dhe këtyre gati akuzave të rënda që vinë direkt për grupin e punës dhe të frenohet defektet në ligj sa është në kohë sa pa marrë forcë ligjore në parlament. Takimin e radhës do ta lëmë javës tjetër. Deri atëherë, fundjavë të këndshme. Gjithë mirat.